është kultura që kultivohet më së shumti në këtë zonë. Banorët e fshatit Dobrev të Fush Kosovës merren kryesisht me kultivimin e grurit. Një nga ta është edhe Ilmi Shala, i cili tashmë e ka zgjeruar aktivitetin e tij në bujqësi. Shala thot se kjo pun ka harxhime të mëdha, prandaj edhe duhet të mbështetet më shumë nga institucionet. Gjithmonë parët vijnë, po bujku do të më dhon atëherë kur është sezona, jo për shembull. Se edhe tash nuk janë kesh, por na nuk i kem kushtet, se me bujqësi është kogja problem më marë. Se argjime ka të mdo, a bile fitim mënësh mos me pas bash heq. Fermerin nga Fush Kosova të regon edhe pritjet e ti për rendimentin e si vjetëshëm. Koha nuk u kone mirë, edhe kulturat në përgjithësi nuk janë, nuk ma merë mene që ka me pas rendiment që shkën e menduhe, se thatësira ka pas shumë të maja. Edhe tash është thata la. Edhe pse ka pas bak disa trej frashtash kohën e fundit, por shumë pak. Për të marrë grante, të cilat, si që thot Shala, janë të domozoshme, fermerët duhet të aplikojnë në thirrje publike. E kjo pjesë për të nuk përbën do një vështirësi. Në aplikim nuk këna pas asë njerë vështirësi kështu me këshyrë, po këna pas vështirësi për shamon para kësaj here, dhe mon para kësaj kohë që është du të fletat poseduse me nëzire, të nëteri për se cilin parcelë dhe atëre ka pas shpenzime shumë matë mua se sa tash. Tash është ma mirë në qëfë se në qëfë se na i dhujnë që ato që kanë premtue. Qëfë se ju, dheri tash këna marë kërgjë. Shteti i Kosovës nuk i përmbush nevojat e qytetarëve për grur, prandaj gruri kryesisht importohet nga shtetet e jashtme.